Në prag të samitit të Zagrebit, Hashim Thaçi kërkoi nga shtetet anëtare të BE-s të marrin sa më parë vendimin për liberalizimin e vizave me Kosovën. Mësohet se presidenti kosovar e bëri këtë koment gjatë një bisede telefonike me kreun e Këshillit Evropian, Charles Michel. Thaçi dhe Michel u pajtuan që BE-ja duhet të vazhdojë angazhimin për perspektivën e integrimit të Ballkanit perëndimor me familjen evropiane, thuan në një deklaratë të presidencës. Dy liderët ranë dakord se pavarësisht rrethanave të pandemisë së shkaktuar nga COVID-19, angazhimi për forcimin e demokracisë në Kosovë dhe garantimin e punës së institucioneve të pavarura është jetik, theksohet aty. Samiti BE, Ballkani Perëndimor, i bëri në 2 vjet, u zhvillua online për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi. Fillimisht ishte parashikuar që samiti të parafronte më tej 6 vende të Ballkanit Perëndimor: Shqipërinë, Bosnjën, Kosovën, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Serbinë me Europën, për mestimojve ekonomike dhe reformave. Por, takimi tani pritet të shmangë bizedimi për antarësimin në BE dhe të përqëndrohet tek ndikimi socialo-ekonomik i pandemisë që ka marrë drejt tani me 140.000 jetë njerëzish në kontinentin e vjetër. Samiti organizohet nga Kroacia si lider e radhës së presidencës së BE-së.